Alibaba dhe 40 hajdutet, një aventurë e papërsëritshme. Alibaba, një thjesht njeri I varfër por me zemër të madhe. Vjen një ditë e veçantë që ndryshon jetën e tij. Një rrëfim që flet për guxim dhe kurajo. Alibaba, I vetmi që arrin të zbuloj sekretin e 40 hajdutëve. Një shpellë e fshehtë, e mbushur me thesare të paimagjinueshme. Alibaba shpërthen në pasuri, por e di se pasuria sjell edhe probleme. Ndërsa jeton në Begati, Alibaba nuk e haron vëllain e tij të varfër. Por ndihma e tij shkakton zbulimin e sekretit. Hajdutët nuk I falin asnjë tradhti. Vëllai I Alibabas paguan me jetën e tij. Por Alibaba nuk do të ndalet. Ai do të ndërmarrë çdo gjë për të mposhtur hajdutët dhe për të mbrojtur familjen e tij. Por a do të jetë I suksesshëm? Alibaba dhe 40 hajdutët, një histori e paharrueshme, e mbushur me aventura, mister dhe emocione. Mos e humbisni.